Travel Club on air. Jemi rikthyer në transmetimin e drejt për drejt paradites. Jemi live në Travel Club në këtë ditë feste, 25 dhjetor. Nuk ishte si të ishte ndryshe, kaq e bukur studio me këto ngjyra, duke sjell sa më shumë ngrohtësi edhe dashuri të gjithë ju që jeni duke na ndjekur në këto momente. Ne kemi vendosur sot që të këndojmë disa këngë krishtlindjesh. Kemi pasur gjithë programin me këngë të tilla, por ne do të sjellim edhe live në studio. Kemi ftuar një kolege tonën, është shumë simpatike, identifikohet nga koka e kuqe e saj, sidomos kohët e fundit, po flasim pikërisht për... Koka e kuqe dhe plot. Ashtu është. Të përgëzojmë për modestin, Genta. Jemi me Genta Hodo, është gazetare, kolege e jona, përveç të të bërit gazetari, në fakt një pasion i madh i saj është edhe kënga. Andaj ne sot vendosëm të sjellim një atmosferë shumë të ngrohtë mes kolegësh në këtë ditë feste, duke performuar live, siç e tham, disa këngë në studio. Falenderoj Ada. Mirë se na erdhe në studio. Mirë si ka qenë kjo periudhë të reja? Po, në studio të reja. Ta dia do lënë 10,000 lekësh pastaj në shpinë. Do e kemi parasysh, po i diskutojmë më vonë këto gjëra. Sa ka shqiptare, shumë shqiptare. Më vjen mirë që u gjej. Kaq bukur është bërë shumë e madh. Tash po Radio Travel, un kam punuar kur ishin ende e vogël, më vjen shumë kënaqësi që që është bërë kaq e madhe dhe kaq shumë njerëz që punojnë këtu. Të falenderoj shumë. Dhe ne na vjen mirë që je këtu sot me ne, por më tepër një ditë feste si kjo, jo vetëm për të ndar disa të reja që ke nga ana profesionale, por pse për të na dhënë pak kënaqësi edhe gëzim nëpërmjet këngës. Ka qenë ngarkuar për ty kjo periudhë, Genta? Po, se ka patur shumë evente. Kanë qenë përveç festivaleve të këngës, kanë qenë gjithashtu edhe eventet e fund vitit. Ne vetë kemi bërë një fest fund viti me kolegët që ishim pe një më vete, kështu që nuk e kemi marrë akoma veten nga. Okej. Okay. Ajo natë kemi kaluar shumë mirë, e keni bërë fest. Po patjetër, patjetër, edhe ja kemi kaluar shumë mirë dhe ne. Mes të qenit në ekran si vajza kokuqe që interviston gjithnjë personazhe interesante dhe zëri të bukur në këngë, këtë do të doj, ku do të doje të ishe më prezente? Në muzika apo në televizion, thotë. Po, televizioni është dashuri shumë e madhe, po muzika të merë. Me momente do doja shumë që t'isha në studio duke kënduar. Varet si të kape, o ka momente që s'jam shumë e frymzuar edhe nuk jam shumë krijuese për të shkruajtur në një gjë ose për të bërë një kronikë ose pra kur prirësh drejt marrëdhënieve me njerëzit, nuk është aq kollaj të këndosh edhe të futesh në atë botën tjetër. Besojm gjatë kësaj periudhe nuk e lën këngë krishtlindjesh pa kënduar me vete gjatë gjithë aktivitetit tënd. Po, po. At all I want for Christmas is you, njerëk. Pa, ke mësuar për mëndës. Për tullë arena. Gjdo që tjetër. Palosur robot. Dua të ndalëm pak të kënaqësia që t'jep më shumë t'jep kënga, apo të t'bëri televizion? Kënga t'jep shumë më shumë kënaqësi. Me thënë drejtën. Ke në plan t'i kushtosh më shumë kohë këngës? Do përpiqja, mund të doja shumë, po kam shumë dëshirë që në një moment tjetër të karrierës time të kem një studio timen. Edhe në këtë moment do doja pra të jem angazhuar jo vetëm si këngëtare, pasi ajo është dytësore për mua. Mua më pëlqen të krijoj, të shkruaj tekste dhe të këndoj, pse jo. Okej. Ke në dorë diçka sa i përket 2020-s, le të themi? kemi në dorë diçka. Vërtet. Po, si jemi akoma gati. Nuk e kemi konsoliduar. Okej. Ke një këngë të preferuar të këtij sezoni, Genta? Ka shumë në fakt. Tani ti ke zgjedhur dy këngë sot që do të na këndosh live në studio, por ndonjë më të preferuar se këto që ke zgjedhur për të kënduar sot. Këngë të vitit të ri, këngë festive. Po, këngë festive, këngë festive. Po mua më pëlqen ajo Oh, holy night, the skies are always shining. E të tjera. Po qenë këngët kishtarë, më gjithëse nuk jam besimtare dhe voçme, në sensin që të frekuentoj kishën apo xhamin. Kam një besim në Zot, sigurisht besoj në Zot edhe këto këngë nuk e di e gjej vetëm. Okej, je gati tani për të na performuar diçka? Okej, kemi vendosur që këngën e parë të këndojmë atë të Kylie Minogue, Santa Baby.
ne këtë lidhje me Kylie Minogue apo është kënga që të katërhequr? Në fakt, katërhequr më shumë. Kënga e hershme, kjo mm-hmm. e kënduar nga këngëtarët e njohur xhazi siç ka qenë Eartha Kitt. E njohur gjithashtu si një aktiviste të drejtave të njerëzve me ngjyrë, ndoshta thuhet që ka qenë grua e parë që ka thënë atë Black Lives Matter, mm-hmm. që edhe jetët e njerëzve me ngjyrë kanë shumë rëndësi. Megjithatë, zgjodha Kylie se është version pak më i përditësuar edhe mm-hmm. sepse një këngë tjetër që do të dëgjoj më shumë jazz, kështu që nuk doja. Sa unë dëgjoj shumë jazz, blues edhe prandaj. Kështu që kemi një version pak më pop, si thua një. Po, patjetër, patjetër. Jemi gati tani për të dëgjuar nga Genta këngën e Kylie Minogue, e titulluar Santa Baby dhe në fakt kujtojmë që versioni origjinal i kësaj këngë daton në vitin 1953, por sa covera janë bërë nga artistë ndryshëm përgjatë viteve janë të pafundme. Dhe i freskët i fare do të vi tani në këto momente live në studion e Radio Travel nga Genta Hodo, Santa Baby e sjellim në këto momente. Santa baby, slip a sable under the tree for me. I've been an awful good girl, Santa baby, so hurry down the chimney tonight. Pooh! Santa baby, a 54 convertible to light blue. I'll wait up for you, dear Santa baby, so hurry down the chimney tonight. Think of all the fun I've missed. Think of all the fellas that I haven't kissed. Next year I could be just as good if you check out my Christmas list. Santa baby, I want a yacht and really that's not a lot. I've been an angel all year, Santa baby, so hurry down the chimney tonight. Santa, honey, one little thing I really need, that's it. To a platinum mine, Santa baby, so hurry down the chimney tonight. Santa, cutie, fill my stocking with a duplex and checks. Sign your X on the line, Santa cutie, and hurry down the chimney tonight. Come and trim my Christmas tree with some decorations bought at Tiffany's. I really do believe in you. Let's see if you believe in me. Santa baby, forgot to mention one little thing, a ring. I don't mean on the phone, Santa baby, so hurry down the chimney tonight. Hurry down the chimney tonight. Hurry tonight. Bravo, Genta!
bravo! Ishte një këngë shumë e bukur e Kylie Minogue, Santa Baby, e sjell nga Genta Odo në këto momente. Okej, e le shumë në hije Kylie që e kishim në sfond në këto momente nëpërmjet këngës që na solle live këtu në studio në Radio Travel. Kylie është vërtet një ikonë, megjithatë. E kuptoj se është australiane. E vërtet dhe ende nuk është gjetur një artiste në Britaninë e Madhe për të kënduar dhe për të ndezur drita të festave të fund vitit. Prej disa vite shftohet Kylie Minogue për të bërë atë ndezjen e dritave në sheshin Trafalgar në Londër, kështu që vërtet mbetet një ikon. Ndërkohë do të dalim pak te këto këngët e krishtlindjeve, Genta. Të pasurit një këngë sezonale të përvitshme, një këngë krishtlindjesh, duket se është bërë një biznes më vete, dhe këtë e pohojnë shumë ekspertët. Si e shikon këtë gjë? Si e shikoj, mendoj që është një biznes shumë e mirë, u kam bërë dhe një shkrim madje, që s'kishte lidhje me festat e fund vitit, por në hyrje kam thënë që ndërsa jashtë, biznesi më i madh është festat e fund vitit, në Shqipëri janë festivalet, kështu në një mënyrë, apo një tjetër celebrohet këj moment, njërësit kanë nevoj për muzikë në këtë moment, kështu që të bësh për festa fund viti, ose këngë ditëlindje, këngë që simbolizojnë pra një festë të përgjithshme, një moment që festohet nga të gjithë së bashku, është gjithmonë një ide shumë i mirë dhe cilë shumë para. Megjithatë, jo të gjithja dalin, këtë vit kemi patur publikime nga shumë artistë, Katy Perry, për shumë mos fundi, Cause a Little Christmas. Taylor Swift, nuk më ngon pavarësisht se kam betur paksa. Paksa në hije, po në që të dyja, dhe me thënë kanë betur paksa në hije, dhe duke që askush nuk po e mposht. Mariah Carey, në cilë ripublikoj edhe një klip këtë po, vit. Po, edhe një klip shumë bukur, në fakt dhe të kësa, po, flisnim ditën e djeshme me Gentën për të vendosur këngët që do të performonim po live. Më tha, të lutem jo, All I Want for Christmas is You, se atë e këndon vetëm Mariah dhe nuk ka jo, shumë e vështirë për të kënduar ajo këngë. E vërtet, e vërtet. Ka shumë ulje ngritje, një sposh, pastaj vazhdon lart, kështu që. Dhe për aq kohë sa këngët e krishtlindjeve janë një biznes më vete, pse ka kaq pak këngë të famshme për festat e fund vitit? Ne kujtojmë që ndoshta thjeshtësia i bën më atraktive për publikun. Po, janë këngë që e vërtet kanë tekste që të fiksohen shumë shpejt, për shembull Jingle Bell Rock, ezëm, që është një këngë shumë popullore, që është super e thjeshtë. Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle Bell Rock. Na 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 ni na na. Dy fjalë ka që rrotullojnë gjithë. Edhe këto këngë që kënduam ne është prapë e njëjta gjë në lup. Por thjesht për të cilë atë atmosferë, nuk është se kanë ndonjë qëllim për të qenë sfiduese nga ana muzikore, për shembull. Janë thjesht këngë atmosferike dhe kaq. Po, dhe duket se të bësh diçka më të thjeshtë është më e vështirë në një farë mënyrë, dhe Mariah Carey për shembull nuk e priste në 94 që të arrinte një sukses të tillë me këngën All I Want for Christmas is You, kaq e thjeshtë në tekst, por ka arritur që të fitojë miliarda dollar. Sa i përket dëgjueshmërisë së saj. Me dhuratat që i ke pasur raportet këtë fund vit, Genta, duke qenë se jemi në ditë feste dhe po mbyllet edhe viti. Jo, dhe fort mirë me vëmendje. Sepse i bëra vetes një dhuratë, kështu që. Okej. Po lexonim disa këshilla sa i përket dhuratave të fund vitit, dhe një prej tyre ishte nëse dilni që keni një buxhet të caktuar dhe dilni për të bërë dhuratat e fund vitit, gjëja e parë që duhet bëni nëse duhet kurseni që nëse dilni për të tjerët, mos blini për vete. Por e ke shkelur. Jo, ngam për bilet për të ikur në Rom dhe do ta festoja ndaj vitin e ri. Edhe këtu do të ndalesh. Kam dhuratat për ndaj për momentin. Me udhëtimet? Si ke qenë këtë vit? S'ka më thuar fare, kështu që thash bëj bam. Po e mbyll bukur në Rom. Do ta kaloj atje vitin e ri. Okej, shumë mirë, shumë mirë. Shumë lumtur. Jo, do të ishte zgjedhja më e bukur. Mirë, meqense e mbyllëm kaq bukur me një udhëtim që do të shkoj Genta në Rom për të kaluar ndrimin e viteve, ne dëshirojmë që këtë intervist, kaq simpatike, ta mbyllim me një tjetër këngë live që do të na këndoj në studio Genta, dhe bëhet fjalë pikërisht për Dean Martin, Let It Snow. E ke dëgjuar shpesh, të pëlqen shumë Dean Martin, versioni jazz, blues.
Po, më pëlqen shumë Dean Martin edhe shumë artistë të tjerë, Nat King Cole, Billie Holiday, Nina Simone, që është absolutisht e preferuara ime, kështu që nuk ish manga dot. Nuk i rezistove dot. Mirë, je gati tani ta sjellim Let It Snow në Radio Travel, në transmetimin e drejt për drejt të Travel Club në këtë ditë feste 25 dhjetor, dita e Krishtlindjes, kështu që do ta dëgjojmë tani. Let It Snow. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've got no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Many dozen show the signs of stopping, and I've brought me some corns for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm. But if you really hold me tight all the way home, I'll be warm. And the fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, na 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 na. When we finally kiss goodnight, when we finally kiss goodnight, how I hate going out in the storm. But if you really grab me tight all the way home, I'll be warm. Oh, the fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Bravo Genta, bravo. Në fakt, na ka sjellë një atmosferë jashtëzakonisht të bukur me Let It Snow të Dean Martin. Edhe ne të falenderojmë shumë që ishe me ne në studio sot dhe ndave të gjithë këtë emocion live në Travel Club. Ju falenderoj edhe unë shumë. Ishte kënaqësi vërtet. Travel Club on air.